kanë qenë shumë të rrallë për shpirtrat tona. Kinema ka qenë televizori jon. Ka qenë aty kinema Gimi dhe më me një rast kur Fitimi mori për të parë filmin, masi filmi kishte dalë çdo ditë. Do të thotë dilte më me dilte edhe para ditës dhe në darkë. Po a ditën mori nga ka qenë nga kopshë ku çka. Edhe vajtën për të parë filmin. Edhe kinema Gimi ka pasur kolona ansore. Edhe ne hymë, si thuash, në basi kishtë të fillu në qikë filmi. Në fund fare të finalet filmit ka qenë që mas i vrasin... Gjithë Gjermanët? Jo, jo, vrasin Shanikon dhe kjo ndërkohë merë atë fjallën on nënat. On nënat, po. Edhe aty fillon automatiku, nuk pushon, po ka një, gati një minutë dhe ku më zhinë dhe gjithë kine maja. Edhe njërët... Mitrelozi Gjerman? Mitrelozi Gjerman, po. Dhe njërët të një që ishin ata publiku që po shifte filmin u të merruan apo? Jo, u të merruan, ata çuan në këmbë sikur ishte gol. Ah, shpoda. E pse ishin nesër futbolli? Edhe bërtisat, ah, me gjithë u ulurin. Tirana. Edhe unë që u kapë, jo Tirana. E po edhe si përfundimi në futboll Dinamo do bërtas. Ka pasur ndonjë rol negativ babai? E bërë kjo pyetje nga Lindi. Po, por në përgjithësi Fitimi është pozitiv dhe net në përditshme. Dhe të gjithë filmat për çudi ose dhe teatrit ka pas role pozitive. I vetmi rol negativ ku ka qenë? Ka qenë gjithmen, ku e kush? Jo, jo. Është ke një teatr që se ekziston në televizion, Furnalta. A, ke Furnalta me kinezët? I dhe ishte kinez i mirë, dhe, nuk ishte nga ata kinezët që sabotonin. Dhe gjithë më çuditshme ishte kur atë teatr nuk kam parë në sigurisht në çdo shfaqje ishte prezent kur luante Fitimi. Dhe për çudi, të gjithë kinezët kanë një zot holl. Kurse kur doli Fitimi me një zot trash, s'kishte lidhje fare me kinezën e keq. Dhe ato rol që kishte, e kishte pozitiv. Është mund të hynte ke kinezët e mirë. A, të shkretët. Një veçori tjetër shumë interesante, që e kuptova tani, është edhe mjeshtria në skermë, e shpata. Po, Fitimi, me të mbaru institutin, atë kohë, si thuash, dhe brezët e vetë më pas i jepte mësim skerm. Në qoftë se djaloshi ju ka firu në fajnë marë për sipër. Wow. Ne fyët ju të luftojmë bashkë. Ju, zotëri? Po ku shini ju? Një që për dashurinë e ti më shumë i zotë jeshtë të bëjnë nga sa thotë. Në jeni e ndërmjetës, atëherë ja ku jam. Sërtobi. Matrapa-pupa, matrapa-pa! Kyqin, pina kyqin, kyqin! Policia, policia! Shpatën, policia! Përshaj, përti, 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 unë jam gati të mbaj, të dajnë mbaj, përti, policia! Wow, shumë interesante. Redon, po... Ka pasën, babi ka qenë pedagog, pikërisht jep të skemë dhe këto plastikët deri vonë, para se t'ikë të në Amerikë. Dhe një farë periudhë ka dhëmësim dhe në Maqedoninë të Tovë. Po, pikërisht për plastikë, për këto. Po... E kuptoj. Po gjatë të mirë istuar, Valë, si e ke përjetuar famën e babit? Të me thonë një baba aktor, shumë i famshëm. Fitimi atë kohë ka qenë qënë simpatik, dhe drita mosha t'yre. Si një gjau i birë i farë. Shumë, e me i birë e diku o dhe... Parria e cistë të ndëpret fjarën të tim. Po kam kohë bolë, dërsa t'vi vitiri i shoku këtu nuk. Mësojë ca gjonë, se si ti. Si ca gjonë, ne flasim e dhe përgjë arti. Dhe, në plashë.